السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، تم کو روزے اس طرح فرض کر دیے گئے ہیں، اسی طرح فرض کر دیے گئے ہیں जिस तरह तुमसे पहले O ju që besuat, ju janë obliguar agjërimet, ashtu siç u ishin obliguar atyre që ishin para jush, në mënyrë që ju të fitoni takuan, pra drojtjen ndaj Allahut. Allahu i Madhrishëm vetëm me bekimin e tij na mundsoi edhe një herë të përjetojmë muajin e Ramazanit. Për këtë muaj që na vjen me bekimet e tij të pakufishme, Zoti na thot se agjërimet e tij janë të obligueshme për ne. Përse është ky obligim? Që të rini pa bukë nga agimi gjerë në darkë? Jo, por që të fitoni takuan. Gjëja më thelbësore është pikrisht kjo takuaja, pra druajtje ndaj Allahut, e cila sjell bekime të pafundme. Mesiu premtuar selam thot: agjëruesi gjithnjë duhet të ketë parasysh se qëllimi i agjërimit nuk është që ai të rri pa bukë, por që ai të mbetet i angazhuar në përkujtimin e Allahut e që ai të fitojë shkëputje nga bota materiale për të anuar tërësisht nga Zoti. Si punëtur Islam vijon, pra e tillë duhet të jetë gjendja jonë gjatë këtyre ditëve, që të shkëputemi nga dëshirat materiale dhe të përpiqemi për të bërë çdo vepër vetëm e vetëm për të fituar pëlqimin e Zotit të Madhërisëm. Pra, synimi i agjërimit është që njeriu të heqë dorë nga buka që i rrit
trupin e të gjej bukën tjetër që i sjell qetësi dhe forcë shpirtit të tij. और निरे रस्म के तौर पर नहीं रखते, उन्हें चाहिए Ata që agjërojnë vetëm për hir të Zotit dhe nuk agjërojnë thjesht për të ndjekur një traditë, u duhet që të jenë të angazhuar në lavdërimin e Zotit, në përmendjen e shenjtërisë dhe njëshmërisë së Tij, në mënyrë që ata ta gëzojnë këtë ushqimin e dytë, pra ushqimin shpirtëror. अल्लाह ताला की हम की तरफ तवज्जो दें इन दिनों में। Pra, për një besimtar është e domosdoshme që ai të përkushtohet ताला के në lavdërimin e Allahut gjatë këtyre ditëve më shumë se përpara, të përmend shenjtërinë e Tij më shumë se përpara, इबादतों के मयार jo vetëm të pranojë e të dëshmojë njëshmërinë e Zotit, सही रोज़ों का por edhe të përpiqet për të ngritur nivelet e Tij në adhurim. उस मकसद को इंसान हासिल कर सकता है। Vetëm kështu fitohen bekimet e agjërimeve dhe vetëm kështu njeriu अल्लाह का कुल खास e arrin atë synim të Tij që Allahu i Madhërisëm e ka përmendur në këtë ajet, që ju ta gjeni takuan e të fitoni afrimin me Zotin. मजबूत किला, I dërguari i Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, लेकिन ये agjërimi është mburojë dhe është kështjell e sigurt për të shpëtuar nga zjarri. इंसान Por agjërimi bëhet kështjell e sigurt për të shpëtuar nga zjarri atëherë खुदा का असूल kur njeriu çdo vepër të tij e bën për hir të Zotit të Madhërisëm, और जिक्र इलाही përpiqet të kalojë ditën dhe natën në lutje dhe në përmendjen e Allahut dhe të ndjek rrugën e takuas. खुदा ताला ने कुरान करीम में बेशुमार जगह पर तवज्जो दिलाई, Lidhur me takuan, फरमाया Zoti i Madhërisëm na ka tërhequr vëmendje në Kuranin famlar në shumë ajete. प्यार करना है, जिक्र इलाही और दुआओं Në një hadith kutsi, Zoti thotë se ai që agjëron duke synuar takuan, अपनी duke kaluar ditët e netët në përmendjen e Allahut e në lutje, बाद की duke përmbushur detyrimet që ka ndaj njerëzve të tjerë. तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये रोज़ा फिर मेरी खातिर, Nëse agjëruesi i realizon këto pika, यानी ऐसे रोजेदार për të Zoti thotë se agjërimi i tij është për mua, को हासिल करने वाले हो जाते atëherë thotë unë vetë bëhem shpërblimi i agjëruesit. हैं। आरजी वक्ती और रमजान Pra, kjo do të thotë se agjëruesit e tillë fitojnë afrimin me Zotin e Madhërisëm. Veprat e mira të tyre nuk kufizohen vetëm brenda muajit të Ramazanit, ये नेकियां por ka përcejnë kufit e tij, रमजान के बाद sepse ata fitojnë takuan e vërtet. ऐसे लोग फिर Njerëzit e tillë përpiqen për të bashkuar një Ramazan me Ramazanin vijues. बस हमें इस सोच के साथ Me këtë synim कोशिश से e me këtë përpjekje, pra duhet të kalojmë कोशिश करनी चाहिए këtë Ramazan ताकि që takuaja jon të mos mbetet e përkohshme, हमारे रोजे agjërimet tona të mos jenë të përcipta, प्यासे रहने के लिए ना të mos jenë sa për të mbetur, të etur e të uritur. रूह को समझे बगैर सिर्फ एक दूसरे को रमजान मुबारक कहकर Përshëndetjet dhe urimet tona për muajin e Ramazanit që u bëjmë të tjerëve, të mos jenë të zbrasta nga shpirti i këtij botkuptimi. Të mos ndodh pra që të urojmë miqve për Ramazanin dhe vetë të harrojmë shpirtin e Ramazanit. दिन भर का जिक्र इलाही Madje, synimi ynë për të gjetur takuan të na shoqëroje ne në çdo sifyr e në çdo iftar. अपने ऊपर Për kujtimet e Allahut të bëra gjatë gjithë ditës dhe nafilet e falura gjatë natës të na tregojnë rrugët e reja të takuas. हम अल्लाह ताला का खौफ दिल में रखते हुए Ne të mos i kthejmë përgjigje me të njëjtin monedh atij që na shqetëson, por duke pasur druajtje ndaj Allahut, ti përgjigjemi me heshtje ose ti themi ka magjëruar. ये जवाब दें कि मैं रोजेदार हूँ। Çdo shqetësim që na vjen ta kthejmë në këtë mënyrë, pra. इन्हीं खाइमुन के अल्फाज Kur nuk duhet të harrojmë se nderi ynë, krenaria jonë nuk qëndron në poshtrimin e ndokujt apo në kundërpërgjigje, fjalë ashpra
e as në hakmarrjen e shqetësimeve të hequra nga ne, por vetëm në gjetjen e pëlqimit të Zotit të Madhërisëm. बल्कि Nderi ynë dhe krenaria jon do të qëndrojë vetëm atëherë kur ne do të shohim se kë e nderon Zoti i lartësuar. कि हम ये देखें कि अल्लाह ताला किसको इज्जत देता है। अल्लाह ताला फरमाता है Allahu i lartësuar thot: इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि, Inna akramakum indallahi atqakum. तुम में से सबसे ज्यादा मोअज़्ज़ज़ वही है Më i nderuari tek Allahu është ai që ka më shumë takua, pra druajtje ndaj Allahut. बस ये मयार है Ky është pra kriteri për të nderuar tek Zoti i Madhërisëm. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम का Lidhur me këtë, Mesiu premtuar Islam ka një thënie अल्लाह ताला që pa dyshim shkund dhe trondit atë që i friksohet Allahut të Madhërisëm. Ai thot: फरमाते हैं vetëm ai është i nderuar dhe i respektuar tek Allahu i Madhërisëm që i druhet atij. Tani Zoti do të mbajë vetëm xhamatin e atyre që kanë takwa dhe tjetrin do ta shkatërrojë. Kjo është një pikë shumë delikate ku nuk mund të qëndrojnë të dy së bashku. Duhet që ai që ka takwa të qëndrojë atje edhe shpirtiligu të shkatërrohet. Dhe nga që këtë dieni e ka vetëm Zoti se kush ka takwa ndaj tij, prandaj kjo pikë është shumë friksuese. और चूंकि इसका इल्म खुदा को है कि कौन उसके नजदीक Pra, Mesiu premtuar selam फरमाया, बस ये बड़े खौफ का मुकाम thot se kjo është një pikë shumë delikate. मुत्तकी है Fatlum është ai, thot më vonë, më pas thot, fatlum është ai që ka takua dhe fatlig është ai që tërheq mallkimin e Zotit. Pra, ky është një alarm që duhet na friksojë. ये रमजान का महीना अल्लाह ताला फरमाता है कि इसलिए है कि तुम तकवा इख्तियार करो, और ये अल्लाह ताला का अपने बंदों पर इंतहाई रहम का सलूक है कि फरमाया कि इन दिनों में शैतान को जकड़कर मैंने तुम्हारे लिए ये सामान पैदा कर दिए हैं कि तुम तकवा Këto agjërime इख्तियार कर सको, e ky Ramazan, उन अहकामात पर चल सको, Zoti thot që ju vinë që të keni takua. मेरा कुर्ब पाने वाले बन Dhe kjo është një mëshirë shumë e madhe e Zotit të Madhërisëm, që ai na i mundson këto gjëra. Ai thot se gjatë këtyre ditëve shejtani prangoset. लेकिन अपनी अनाओं और झूठी इज्जतों के Pra, në këtë mënyrë na thot që na rregulloj mjetet që të arrijmë takuan, हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की që të veprojmë në përputhje me porositë e tij e që të fitojmë afrimin me të. खोलों को तोड़कर बाहर नहीं निकलते, Nëse और सिर्फ ne me këto agjërime në duke falim namazet, तकवा को हासिल करने की por kemi mbetur ende në prangat e egos dhe në prangat e të nderit ton të pavërtet, और ज़ाहिरी तकवा atëherë këto agjërime dhe namaze nuk kanë asnjë dobi. दिल में नापाकियां Duke bërë betin e Mesiut të premtuar sallallahu alaihi wasallam, nëse ne nuk i thyem vet माया के खौफ का këto pranga, nëse nuk dalim vet nga और ये खौफ का मुकाम और भी बढ़ जाता है। lëvozhga e unit ton, फैसला किसी इंसान ने नहीं करना, nëse nuk kërkojmë vetëm pëlqimin e Zotit edhe nëse nuk përpiqemi për të arritur takuan, और जब ये फैसला खुदा ताला ने Mesiu premtuar Islam, pra atëherë Mesiu premtuar Islam thot se ky standardi yni është i dyfisht. तौबा इस्तिगफार Në Mesiu premtuar Islam thot në zemrën tuaj nuk mund të bashkohen edhe deklarata juaj për takuan edhe papastërtitë tuaja. दिन बसर करना Prandaj tha që kjo është një pikë shumë friksuese. चारा नहीं, लेकिन Frika हमारा खुदा jon duhet të rritet akoma më shumë sepse कुर्बान gjendjen e zemrës e di vetëm Allahu. Ai merr vendimin के kur të dojë. है कि मैं E në këtë situatë, çfarë na mbeti përveç se të pendohemi, të bëjmë istighfar,
të lavdërojmë, të madhërojmë Allahun sa më shumë, të kalojmë ditët duke qenë plotësisht të ndrojtur dhe netën duke pasur plot frikë ndaj Zotit. ताकि तुम अपनी दुनिया और Por Zoti ynë është shumë i dashur. U fliofshim për të, sepse ai thot se gjatë Ramazanit इससे unë i afrohem shumë robit tim, prandaj ai le të përfitojë nga ky çast, le të ndjek rrugën për të pasur takuan, गुना सवाब को le të zbukurojë botën dhe ahiretin e tij. बस उठो और मेरे हुक्मों के मुताबिक अपनी इबादतों को भी संवारो और इस Ramazani në fakt është një kamping nga i cili duhet të përfitojmë. कायम रखने की कोशिश करनी है Pra një kamping, një mujor që duhet të na sjellë dobi. बनाओ Dhe और अल्लाह ताला की रजा के मुताबिक बनाओ और इस इरादे से बनाने की कोशिश करो gjatë këtyre ditëve mirësitë që bëjmë vetëm për hir të Zotit do të na mundsojnë më shumë shpërblim se sa na mundsonin në muajt e tjerë. Pra Zoti me këtë muaj na thot qohuni pra dhe adhuroni Zotin sa më bukur, me premtimin se këtë bukuri do ta keni edhe jashtë Ramazanit. याद करो Qohuni dhe bëni vepra në përputhje me pëlqimin e Zotit, me premtimin që कि वला तश्तरू बिआयात këtë vendosmëri do të keni edhe jashtë Ramazanit. Qohuni dhe realizoni betimin që keni bërë se do të jepni përparësi besimit mbi botën dhe do ta realizoni me synimin që tani e tutje këtë betim do ta keni synim të jetës suaj. है कि मेरी बातें जो दीन है उनके बदले में दुनिया की ख्वाहिश न Gjithmonë keni parasysh porosinë e Zotit. याद रखो Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan fa iyaya fattaqun. Do të thënë, mos i këmbeni ajetet e mia, Zoti thot, तभी हम mos i këmbeni ajetet e mia me një vlerë të vogël dhe keni frikë nga unë. अल्लाह ताला यही नहीं करता Kjo do të thot कह दिया कि तकवा से se Allahu ये मेरा हुक्म thot se fjalët e mia që janë besimi, दूरी की तुम्हें mos i zëvendësoni me dëshirat materiale. और फिर Dijeni që bota është krejtësisht e kotë përballë besimit. दुनिया के Këtë mendim duhet të ketë gjithë secili nga ne. Vetëm atëherë आता है Ramazani yun do të jetë i dobishëm. Pastaj Zoti nuk thotë që të keni takuan sepse është porosia ime është që nuk duhet shkelur, por ai thotë se kjo takua तुम्हें कोई फायदा नहीं पहुंचा na thotë ju vlen juve. इन्नहुम Ai edhe përmendi edhe vlerat e takuas që shtrihen edhe në këtë botë e edhe në ahiret. वो लोग अल्लाह ताला के मुकाबले में Zoti thotë se nëse do të veproni sipas इसलिए लोगों की पनाह porosive të mia të shariatit tim, atëherë Zoti bëhet mik पनाह की तलाश i juaj, ndërsa जो वली këta të botës nuk mund t'ju sjellin asnjë dobi. Ai thotë në një ajet të Kuranit, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. उनकी पनाहगाह है Ata nuk mund t'ju bëjnë asnjë dobi përballë Zotit. कि जब तुम कोई भी काम Pra, në vend të kërkoni strehimet e njerëzve, मेरी खातिर करते हो मेरी në këto raste të vështira kërkoni strehimin e atij që është miku i njerëzve me takua, मेरा तकवा दिल में रखते हुए करते हो तो फिर अल्लाह ताला i cili është मोहब्बत करते waliul muttaqin, domethënë miku i atyre që kanë takua. Zoti thot se çdo gjë që bëni për hir të tij, जिसको अल्लाह ताला duke pasur takua në zemër, Zoti thot se njerëzit e tillë i do. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, thot në Kur'an. उसकी तो दुनिया Pa dyshim që Allahu i do ata që kanë takua. Ai që gëzon dashurinë e Allahut, çfarë do tjetër? ये अंजाम होगा तुम्हारी दुनिया आपको समझ जाएगी Ai ka fituar bekimet e të dyja botëve. नाम जो है Vetë Zoti e ka njoftuar atë. Edhe e ka i ka dhënë lajm të gëzueshëm për një fund të mirë. कि
देहातियों पर Ai tha se fundi I takon vetëm njerëzve me takua e jo njerëzve të botës. दुनिया वालों की जाहिरी ताकत देखकर उनके आगे झुकते नहीं, Ata që durojnë padrejtësitë e njerëzve उन्हें ताकत मिलेगी dhe और अंजाम kërkojnë ndihmë vetëm Allahut वही फतह याब। dhe nuk zgjasin dorën para ndonjë fuqie tjetër e nuk përkulen para saj. Patjetër do të gëzojnë fuqi dhe përfundimisht do të ngadhnjejnë inshallah. Sot xhamati po përballet me persekutime हम तुम्हारी në Pakistan e në vende të tjera dhe njerëzit e atyre vendeve, ata që persekutojnë Ahmedianët u thonë Ahmedianëve, hiqni dorë nga Ahmediati, do t'ju përqafojmë, do t'ju largojmë këto shtetësime, do t'ju sjellim dobi e përfitime. Ata janë mashtrues. Ata nuk dinë कामयाबियां समझ रहे हैं, इनकी नाकामी se atë që e kujtojnë si sukses, së shpejti do të bëhet shkak I humbjes së tyre. Materiale që ata kanë, falë të cilave janë duke zhvilluar, së shpejti do të rrëzohen si ata drujt të cilët I kanë ngrënë tenja. बस Pra, सब्र से काम लो, në këtë kohë, सब्र से काम लो, ne duhet të tregojmë durim të qëndrueshëm. Duhet të përkulemi vetëm para Allahut dhe duhet I kërkojmë vetëm Atij ndihmë. Dhe patjetër nëse do të bëni këtë, patjetër do të trashëgoni tokën. खुदा ताला का वादा Ky premtim është edhe me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e edhe me Mesiun e premtuar alaihi salam. आपके Me Mesiun e premtuar alaihi salam, इंसान से ये वादा है, ky premtim vjen përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, दीन का आया होना, sepse Mesiu premtuar do të vinte për të ringjallur fen dhe vetëm njerëzit me takuan do të kenë dhe edhe në këtë botë edhe në ahiret. कुर्बानियां तो देनी पड़ेंगी, ये कुर्बानियां ही कामयाबी की राह दिखाने वाली हैं, ये कुर्बानियां ही Sakrificat do të duhen patjetër. वल आक़िबतुल Hapin sepse ato hapin rrugë të reja për suksese të reja. Ato ngrejnë nivelin e takuas. मुत्तियों के हाथ में Wal aqibatu lil muttaqin, thot Kurani famlar, që fundi patjetër I takon atyre që kanë takua. कि खुदा ताला Këtë lajm do të sjellin sakrificat tona. Pra jemi të gëzuar se Zoti është me ne. Na jep lajmin e fundit të mirë. इस राज को समझकर मसीह मौत की मुखालफत करने के Nëse do të kuptonte umeti musliman këtë sekret में शामिल हो जाए, e në vend të kundërshtonte Mesiun e premtuar, të bëhe ndihmës I tij, do të zhdukeshin ये खत्म हो जाए, ankthi dhe shqetësimi që gjendet në çdo vend islamik. लड़ाइयां जिहाद के नाम पर एक दूसरे पर जुल्म, Luftrat dhe ये मोहब्बत grindjet e tyre në mes veti që po bojnë në emër të xhihadit do të ktheheshin në dashuri e dhemshuri. ना लीडरों में तकवा है, As liderët e tyre nuk kanë takua, as dietarët e tyre nuk kanë takua. Dhe rrjedhimisht edhe pasuesit dhe nxënësit e tyre janë të zbrast nga takuaja. इदराक नहीं रखते और Duke qenë në ndikimin e tyre, ata po bojnë veprime इन नाम të cilat sipas tyre janë për të fituar pëlqimin e Zotit, por në të vërtetë janë krejtësisht kundër takuas. तकवा से कोसों दूर बल हटे हुए अमल Dietarët e tyre, duke nxitur brezin e ri, duke ngjallur ëndra dhe shpresa për afrimin me Zotin, po I shfrytëzojnë në rrugën e barbarisë. Mjerisht nuk ka njeri që mund t'i shpjegojë të rinjt e tillë dhe umetin musliman që kjo që po bëjnë nuk është takua, इन नौजवानों por është kundër saj dhe kjo që po kujtojnë se është mirësi nuk është e tillë. कोई समझाने वाला नहीं, Edhe kjo nuk është xhihad që po bëjnë. तकवा समझ आएगा, Vrasja e atij që këndon shahadetin nuk është takua, por është kundër saj. ये जिहाद नहीं है जिसको तुम जिहाद समझ रहे हो, Çfarë shenje është përmendur në Kur'an për besimtarin? तकवा से दूर ले जाने वाली Zoti thot që ruhama u bainahum,
खुदा ताला që besimtarët e vërtet janë के रहमाओ बहना mëshirë në mes vete, रहम के जज्बात से पुर होते हैं। ndërsa këta janë të vendosur të qajnë zemrat e njëri tjetrit. जुल्मत करते हुए Si mund të jenë këta me takua? Vallë, për këta njerëz ka thënë Zoti se do t'u jepte fundin e mirë. क्या ऐसे जालिमों को Për këta njerëz ka premtuar Zoti se do t'i bëjë të rashëgimtar të tokës, कभी नहीं kurse si jo. अल्लाह ताला को Allahu kurse si nuk i do Allahu kurse si nuk e do padrejtësinë dhe mizorinë. क्या ऐसे लोगों को खुदा ताला जमीन में खिलाफत देकर अपना जानशीन बनाने वाला है? Këta që po bërtasin sot për kalifatin, këtyre Zoti u ka premtuar kalifatin? क्या वो जुल्म Ai Zot që është i gjithëmëshirshëm, a do të bëhet ndihmës i dhunuesve? जिसने आ हजरत Ai Zot që ka dërguar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam si mëshirë për tërë botët, a do të lejojë vallë të vijojnë mizorit në emër të profetit të tij të dashur? Kurse si jo. ने देगा? कभी नहीं। खिलाफत तो आ हजरत Sipas profecive të profetit के मुताबिक sallallahu alaihi wasallam, मसीह मौत kalifati do të vendose përmes Mesiut të premtuar, ताला के që me ndihmën e Zotit u vendos tashmë. Tani, përveç kësaj, çdo thirrje për vendosjen e një kalifati tjetër është thjesht një përpjekje për përfitimet e kësaj bote e për zaptimin e qeverive të kësaj bote. गुज़श्ता जुमे यहाँ एक टीवी चैनल वाले आए हुए थे, उनको इंटरव्यू मैंने दिया, उनको मैंने यही कहा था Gjumani e kaluar कि जिस खिलाफत kishin ardhur gazetar të një kanali televiziv këtu और जुल्म से नहीं, e më intervistuan. वो अल्लाह ताला की ताईद से I thash se nuk është ai kalifati që shikoni atje. Kalifati u vendos, i cili do të vendose को भी समझ आ jo me dhunë, por me ndihmën e Zotit të Madhërisëm. कि आपस के झगड़े और फसाद और हुकूमतों Sikur ummeti musliman ta kuptonte këtë, इनके लिए भी हमें रमजान sepse do të merrnin në fund grindjet e tyre, इनकी वजह से luftrat e tyre, इस्लाम और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम गैर मुस्लिमों को बदनाम करने का मौका në këtë Ramazan duhet të lutemi shumë edhe për ta, गुज़श्ता दिनों यहाँ के sepse për shkak të tyre jo muslimanët gjejnë rastin तालीम पढ़ाते për ta diskredituar इस बात पर Islamin dhe profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. खुलफाए राशिदीन और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी बेहुदा बकवास की, बेहुदा गोई की। Ditët e fundit një profesor teolog, और तंजीमों के लिए pra që jep उनके सरबराहों को तो mësime të teologjisë këtu në Angli, या foli rreth kalifatit, pra rreth temës që po diskutohet këtë ditë, dhe foli brojshkulla rreth kalifëve Rashidin, pra të drejtë dhe profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Muslimanët, liderët e tyre dhe dietarët e tyre janë të zhytur për të gjetur pasuritë, për të gjetur burimet e kësaj bote. Nëse ishte ndokush për t'i dhënë përgjigje këtij profesori dhe këtyre brojshkullave, ishte Musliman Ahmedia. इस्लाम के मुखालिफिन हैं जो और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से Kundërshtarët e Islamit thuhet वाले हैं। se po bëjnë përgatitje për të publikuar sot një film në Washington आज e në Berlin njëkohësisht और बर्लिन जर्मनी में për ta diskredituar बैक वक्त profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe Hazrat Aisha radhiyallahu anha. आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत आयशा Këta kujtojnë se ये लोग समझते हैं mund ta bëjnë कि आ हजरत profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam shënjestër të përqeshjeve të tyre. निशाना बना सकते हैं। Do të shkatërrohet edhe bota edhe ahireti. इन लोगों की Ata nuk janë duke parë pasojat, por Zoti thotë jap fundin që meritojnë. लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है I kam thënë xhamatit të Gjermanisë dhe edhe të shtojnë këtë film e të marrin të gjitha masat duke ndjekur ligjet e vendeve për जो एहतजाज करना है या जो कोशिश करनी है उसके बारे में जर्मनी por को मैंने कहा shfaqja e dashurisë së vërtetë, अमेरिका वाले भी इसके लिए भरपूर कोशिश करें। shfaqja e dashurisë së vërtetë të një Ahmediani ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe lavdërimi सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम që i bëhet profetit sallallahu alaihi wasallam शान nga një Ahmediani kërkon ये है që ne t'i dërgojmë këtë selavat pafundësisht. सुभान अल्लाह
Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi al-azim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. I shenjt është Allahu me lavdërimin e tij. I shenjt është Allahu me madhërinë e tij. O Allah, bekoje Muhammedin dhe popullin e tij. Le të mbush çdo ahmedian atmosferën e ditës së sotme dhe të gjithë Ramazanit me selavate, sepse kjo është pikërisht përgjigjja më e mirë e armiqësive kundër profetit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka përgjigje më të mirë se sa kjo, dhe nga ana tjetër, kjo është edhe mjet për të fituar takuan e Allahut për ne. Po pikërisht ajo takua që na sjell lajm të gëzueshëm prej Zotit për sukseset tona përfundimtare, e siç e përmenda edhe më lart, që Zoti thotë se fundi i takon vetëm njerëzve me takua. Këta armiq të Islamit do të shkatrohen e do të bëhen shkrumb e hi, edhe suksese dhe fundi i mirë do të takojë vetëm besimtarëve të vërtet dhe vetëm atyre që kanë takua, inshallah. Edhe ummeti musliman duhet të kuptojë se këto fuqi djallëzore dhe dejale i luajnë me shumë marifet, duke shkaktuar luftë midis tyre. Të tjerët kujtojnë se kemi të bëjmë me sekterizmin, por si ka mundësi që janë bërë kaq shumë sekte për një herë? Janë në fakt disa fuqi të jashtme që krijuan këto sekte në mënyrë që të gjenin mundësi për të diskredituar Islamin dhe kështu të vijonin, të anjëllosin Islamin dhe muslimanët. Pra ata krijojnë sulmet nga brenda umetit, edhe po ashtu bëjnë sulmet edhe nga jashtë, duke prodhuar filma të tilla kundër profetit sallallahu alaihi wasallam. Ata e dinë se me këto filma muslimanët do të shpërthejnë me zemrat, edhe duke shfrytzuar zemratën e tyre, ata përsëri do të bëjnë sulme të jashtme, duke njëllosur, duke diskredituar nderin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këto fuqi satanike i kanë futur muslimanët në një vorbull nga e cila ata nuk dalin dot. Një rrugë që ishte prej Zotit, muslimanët e mohuan. Prandaj ne duhet të lutemi shumë gjatë këtij Ramazani për muslimanët, që Zoti u dhënë të mend muslimanëve. Ata të shohin se kujt u jep lajm të fundit të mirë Zoti i Madhërisëm. Ata sikur ta pranonin Mesiun e premtuar e të shikonin më pas fitoreje. Për fundin e mirë që thash se të tjerët nuk do ta kenë, ne nuk duhet të gëzohemi nga ky lajm, duke kujtuar se derisa kemi pranuar Mesiun e premtuar al-Islam, derisa kemi kalifatin, derisa kemi sistemin, ne e kemi siguruar atë. Duke folur për takuan me agjërimet, pra bashkë me agjërimet, Zoti i ka tërhequr vëmendjen në çdo besimtari, çdo ahmediani, pra, se për të përfituar sa më shumë nga Mesiu premtuar, për të përfituar sa më shumë nga kalifati, nga bekimi i profetit dhe për të bërë rob i vërtet i Zotit, kushti është takuaja. Ndërsa Ramazani është një mjet për të na mundësuar këtë takua. Prandaj përfitoni nga ky muaj sa të mundeni. E prandaj çdo ahmedian, çdo kush që dëshiron të bëhet besimtar i vërtet, ka nevojë të analizojë veten e tij e të ngrejë nivelet e tij të takuas. Lidhur me këtë, Allahu i Madhërisëm na udhëzon duke thënë: "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun." Thot, ky është libër që e zbritëm si të bekuar, pra ndiqeni dhe keni takuan në mënyrë që të mëshiroheni.
Pra nëse doni të përfitoni nga Ramazani, अगर अपने बेहतर अंजाम को देखना है nëse doni që juve t'ju takojë fundi i mirë, रहम हासिल करना है nëse doni që juve t'ju hapen dyert e sukseseve, तरह नहीं होना e nëse doni हुआ नहीं है mëshirën e Allahut, nëse doni të trashëgoni bekimet e Zotit të Madhrishëm, e nëse nuk doni të bëheni si ata që nuk kanë asnjë udhërfyes, por që janë të çorientuar dhe që mashtrohen nga një njeri i cili thjesht u ngjall shpresa e gënjime në emër të Islamit e në emër të besimit, atëherë ndiqeni Kur'anin, veproni sipas porosive të tij, kujtojeni porositë e tij. Kjo është paraplosia e Zotit. Në këtë kohë Zoti ka dërguar Mesiun e premtuar alayhis salam për të na treguar mësimet e vërteta të Kuranit, dhe ne duhet ta shohim Kuranin përmes tij, sepse ai i ka mësuar ato duke qenë i dashuruar me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, duke ndjekur rrugën e tij. Mesiu premtuar alayhis salam thot në një vend, बैत में आने का पछतावा करता ये अल्फाज मेरे ai që braktis qoftë një prej 700 porosive të Kuranit, nuk është prej xhamatit tim dhe nuk ka asnjë lidhje me bejtin tim. शामिल नहीं समझते थे बस जैसा कि मैं Fjalët janë të mia, por po e parafrazoj se ai kështu ka thënë. बेशक Pra, siç e kam lexuar edhe në një citat tjetër të tij, këto fjalë që ka thënë ai duhet të na friksojnë. फरमाता है कि मेरे रहम Padyshim, Allahu është mëshirë हमेशा खुले रहें dhe खुलते चले जाएंगे mëshiruesi i të gjithë mëshiruesve, Arhamur Rahimin. Pra, por ai thot se dyert e mëshirës së tij do të mbeten hapur gjithmonë atyre që ndjekin rrugën e takwas, që zbatojnë porositë e tij. मामूली न समझो Pra, përfitoni nga bekimet e Kuranit, यही राह है mos shpërfillni asnjë porosi të tij, sepse pikërisht kjo është takwa. इंसान बाज दफा अल्लाह ताला के अहकामात को बाज अहकामात को इसलिए हम Nga njëherë njeriu nuk përfill ndonjë porosi të Kuranit इसकी आंखों पर për shkak të disa përfitimeve të botës materiale, për shkak të pasurisë, apo për shkak të fëmijëve, apo për shkak të tregtisë, edhe bën veprime të cilat jo vetëm që nuk kanë lidhje me takuan, por janë larg etikës madje. Kurse Zoti i thot, apo harron besimin për këto përfitime të përkohshme. Ti kujton se duke gënyer dikë apo duke u treguar jo i sinqert në pasurinë e tjetrit, do të përfitosh në këtë botë? Ti kujton se do ta shohësh pasurinë tënde? Ti kujton se do ta shtosh pasurinë tënde duke i bërë padrejtësi tjetrit? Por dije që çdo lloj risku, çdo lloj ushqimi vjen prej Allahut. दूसरे के माल Ai është burimi i të gjitha pasurive. Nëse Zoti nuk do, kurse si nuk e arrin dot këtë pasuri. जुल्म से मारकर E nëse e arrin qoftë përkohësisht, nuk të bën asnjë dobi, por ajo pasuri vetëm dëme do të të sjellë. हर किस्म का रिस्क Përfundimisht की तरफ से आता do të të kapë ndëshkimi i Allahut. है सब दौलतों का सरचश्मा है अगर खुदा ना चाहे Pra, nëse dëshiron të shpëtosh nga ndëshkimi i Allahut, atëherë तौर पर हासिल कर Zoti të thot, kërko riskun halal, ndërsa risku halal शर बन जाएगा gëzojnë vetëm ata që kanë takua. अंजाम का Ai vjen vetëm prej Allahut dhe vjen nëpërmjet rrugëve që njeriu i thjesht as nuk i imagjinon dot. अल्लाह ताला की पकड़ से बचना चाहते हो Allahu thot, आता है तो man yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allahu thot, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan क्यों को ही मिलता wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. है और ऐसे रास्तों से Wa man yatawakkal 'ala Allahi आम इंसान fahuwa hasbuhu. नहीं सकता अल्लाह ताला फरमाता है वमन यतवल्ल Përkthimi i këtij ajeti është, यजअल्लहु ai që përvetëson takuan e Allahut, यरजुकहु Allahu do t'i mundsojë rrugdalje dhe do ta ushqejë atë nga rrugët që ai nuk i imagjinon dot. अल्लाह का तकवा इख्तियार करेगा Dhe ai që i mbështetet Allahut, रास्ता निकाल देगा Allahu bëhet fati i tij. वहां से रिस्क देगा जहां से रिस्क आने का उसको ख्याल भी नहीं होगा और जो
जो कोई अल्लाह पर तवक्कुल करता है वो अल्लाह Lidhur me këtë, Mesiu premtuar alayhis salam thot, मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं gjithmonë duhet të kemi parasysh se sa jemi duke përparuar në takwa e në pastërtinë shpirtërore. इसका मयार Kriteri për ta matur këtë është Kurani. अल्लाह ताला ने Njëra prej shenjave të njeriut me takwa që ka caktuar Zoti është edhe kjo, që Zoti e pavarëson një njeri të tillë nga ndyrësitë e kësaj bote dhe vetë bëhet kujdestar i punëve të tij. Siç thot, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Domethënë, ai që i druhet Allahut të lartësuar, Allahu në çdo vështirësi i mundson një rrugdalje dhe i krijon mjete të tilla të rrezikut që ai njeri as nuk mund t'i sjellë në përmend. Kjo do të thotë se kjo është një shenjë e njeriut me takua, që ai nuk mbetet i varur nga nevoja të kota të kësaj bote. Për shembull, një tregtar mendon se nuk mund t'i shkojë tregtia mbar pa përdorur hile. Ndaj, ai nuk heq dorë nga hilet e mashtrimet dhe jep justifikime për të përdorur gënjeshtra, por kjo absolutisht nuk është e drejtë. Allahu i madhrishëm vetë bëhet kujdestari i atij që ka takua dhe vetë e shpëton nga rastet që mund ta detyrojnë për të shkelur porositë e Zotit. Pra, një njeri që gëzon takua, vetë Zoti e shpëton nga rastet e ndërlikuara. Mesiu premtuar Islam thot, mbani mend, ai që kur dikush Mesiu premtuar Islam thot, mbani mend që ai që braktis Zotin, edhe Zoti e braktis atë, ndërsa atë që e braktis i gjithëmëshirshmi, pra Zoti, shejtani patjetër krijon lidhje me ta. Premtimi i Zotit nuk mund të jetë i gënjeshtërt. Kur ai thot se unë e ushqej atë që ka takua. Prandaj, nëse ka ndonjë që pretendon të ketë takua, por nuk ka risk ka ushqim të mjaftueshëm, atëherë ai ose ka rritur shumë dëshirat e kësaj bote që nuk i përmbushen, ose pretendimi i tij për takuan është i gabuar dhe i gënjeshtërt. Fjala e Zotit gjithsesi nuk mund të jetë e gabuar. Nëse dikush më pyet se pse ai jo besimtar ka pasuri të bollshme, edhe pse ai është larg besimit, unë sinqerisht i them të vërtetën, se nga syri material njerëzit e tillë duken të lumtur, por ata janë të molepsur nga një zjarr i brendshëm. Përvoja tregon se materializmi u ka krijuar shumë shqetësime. Për këtë arsye ata kërkojnë rrugë nga më të ndryshmet për qetësinë e tyre. Njëra prej arsyeve kryesore të alkoolistëve është pikërisht kjo, që ata nuk e gjejnë qetësinë dhe prandaj vazhdojnë të dehen. Pra, ai që me të vërtet ka takua dhe përpiqet për ta gjetur pëlqimin e Zotit, ai është i lumtur. Edhe me ato pak gjëra që ka, ai është i lumtur. Në fakt, të mos kesh dëshira të panevojshme gjithashtu është një mirësi dhe bekim i Zotit. Prandaj, një ahmedian duhet jetë i vëmendshëm që gjatë Ramazanit të përpiqet të sjellë takuan e tij deri në nivelin që ai të ketë dëshira dhe kërkesat materiale vetëm deri në masën që i lejon Zoti i Madhrishëm. Madje edhe dëshirën për të pasur para nëse ka ta ketë me takua. Të pasurit e tillë me takua, edhe pasurinë e tyre e shpenzojnë për të fituar pëlqimin e Allahut të Madhrishëm. Dje apardje po shfletoja një libër të shkruar nga Bashir Rafik Sahibi, një biografi të Chaudhry Zafrullah Khan Sahibit. Aty lexova një ngjarje të tij. Ka qenë një politikan shumë i pasur, kolegu i tij, pra kolegu i Zafrullah Khan Sahibit, i cili pra ai politikan kur vinte këtu në Londër qëndronte në hotele luksoze. Prenotonte një pjesë të madhe të hotelit ku qëndronte, shpesh vinte familjarisht. Një herë erdhi vetëm, e megjithatë hotelin e rezervoi ashtu siç herët e tjera.
duke thënë se kam shumë pasuri dhe nuk mund të jetoj në kasolle. Ai e pyeti Zafrullah Khan sahibin që ishte pra kolegu i tij se në cilin hotel kishte qëndruar. Zafrullah Khan sahibi i tha se nuk kishte marrë në një hotel për të banuar, por banonte në shtëpinë e xhamatit, në banesën e Bashir Rafiq sahibit, dhe tha se atje fjetjen dhe ushqimin atje kishte rregulluar. Ai politikan i tha i habitur, Zoti ju dha kaq shumë pasuri, pse jetoni kaq varfër? Shpenzojeni si unë kam pasuri dhe shpenzoj, edhe ju keni pasuri, shpenzojeni pra. Zafrullah Khan sahibi i tha, ju përgjigj i menduar, ju keni shpenzime ekstravagante, ndërsa unë nëse kurse pasurin time, kurse për të shpenzuar për student të varfër, për nevojtar e për të prekurit nga sëmundjet e ndryshme. Qetësinë që unë e gjej, Zafrullah Khan sahibi i tha, qetësinë që unë e gjej në këtë lloj shpenzimesh, kurse si nuk mund ta gjeni në shpenzimet tuaja materiale. Zafrullah Khan sahibi gjithashtu i tha, i lutem Zotit që sikur t'ju tregonte një herë edhe juve që ta shijonit këtë qetësi, sepse më pas edhe ju do ta urreni jetën ekstravagante e pasurinë tuaj do ta shpenzoni për bamirësi. Pra këta janë njerëz të cilët edhe pse fitojnë botën, por mbeten të shkëputur nga ajo. Këta janë njerëz të tillë me takua, të cilëve Zoti u ka dhënë lajmin e gëzueshëm të dy xheneteve, pra edhe të kësaj bote edhe të botës tjetër. Zoti na bëft që të përfitojmë nga ky Ramazan në atë mënyrë që standardi ynë i lartë i takuas të mbetet pjesë e pashkëputshme e jetës sonë, dhe ne duke përthithur vazhdimisht bekimet e Allahut të fitojmë xhenetet e të dyja botëve. Ne të kemi përfundim të mirë edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Duke ardhur në bejtin e Mesiut të premtuar Islam, ne të përpiqemi për të pasqyruar imazhin e vërtetë të Islamit. Ti kundër përgjigjemi çdo sulmi kundër Islamit me anë të fjalës, veprës dhe me lutje të skajshme pranë Zotit të Madhërisëm. Ne të arrijmë ta kthejmë sulmin e kundërshtarëve të Islamit mbrapsht. Fuqive satanike që janë mbledhur sot kundër Islamit do të bëj ballë vetëm xhamati i Mesiut të premtuar, inshallah. Siç u thash që ato po kurdisin plane për të ngritur pritën e më pas për të sulmuar vendet islamike. Muslimanët e thjesht nuk janë në gjendje ta kuptojnë këtë intrigë. Po ashtu as ata pak lider të sinqertë që mund të jenë shumë pak, nuk janë në gjendje ta kuptojnë këtë. Po shohin se për sa kohë që u vinë ndihma të jashtme, ata po gëzojnë suksese. Kujtojnë se po gëzojnë suksese, por në të vërtetë ata vetëm po pleksen për të ngatëruar shumë keq, ku nuk do të shohin asgjë tjetër përveç shkatrimit të vet. Prej nesh, ata nuk janë të gatshëm të kuptojnë, edhe pse jemi dashamirës, madje shumë të shqetësuar për umetin musliman. Ata na kundërshtojnë. Sot, në këtë situatë, nuk kemi asnjë çare tjetër përveç lutjes. Gjatë këtij Ramazani, lutuni edhe për mbrojtjen nga sherret e armiqve. Kërkojeni Zotit mëshirë për umetin musliman, që Zoti t'i mëshirojë e t'u jap mend muslimanëve. Në vendet ku ahmedianët po persekutohen, lutuni për ahmedianët e atyre vendeve, që ata të shpëtojnë nga persekutimet. Allahu i mbrojt ahmedianët nga persekutimet. Mbi të gjitha, gjatë këtij Ramazani, Allahu i Madhërisëm na dhuroft takuan e vërtet, na bëft të fitojmë pëlqimin e Tij dhe përmes bekimit dhe ndihmës së Tij ne të arrijmë të shohim humbjen e armiqve të Islamit. Allahu na bëft të sjellim një revolucion të vërtet në veten tonë gjatë Ramazanit. और उम्मत मुस्लिमा के लिए भी रहम मांगे कि अल्लाह ताला अपना रहम करते हुए इनको अकल दे। जहाँ-जहाँ अहमदियों पर जुल्म हो रहे हैं, इन जुल्मों से बचने के लिए भी दुआ करें। अल्लाह ताला अहमदियों को इन जुल्मों से बचाए। और सबसे बढ़कर ये कि अल्लाह ताला इस रमज़ान में हमें हकीकी तकवा अता करे, ताकि हम अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने वाले हों और उसकी मदद और फजल से मुखालिफीन दीन और दुश्मनान इस्लाम को
ख्वाब व खासिर होता देखने वाले हों। अल्लाह ताला रमज़ान में हमारे अंदर एक हकीकी इनकलाब पैदा कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।